Mirë të nderuar zonja zotrin, përshëndetje. Mirë se u takojmë edhe sonte bashkë në këtë edicion të ri të RTK Prime. Sonte nisim në një termin pak më vonë se zakonisht për shkak të transmetimit të drejtë për drejtë ndeshjes miqësore mes Kosovës dhe Burkina Fasos, një fitore bindëse e Kosovës 5-0 në drejtimin e trajnerit të ri Alan Xhires. Ndërkohë ishin lajmet qendrore nga ora 20 deri para pak minuta, që tash vazhdojmë me RTK Prime. Sonte pak më ndryshe se herat e të kaluara, do të kemi një rrëfim ekskluziv dhe shumë emocional të një prej ushtarëve të parë të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, që do të na rrëfej betejën e Gojxhanit të 24 marsit të vitit 1998. Me ne në studio është zoti Bujar Haradinaj. Mirëmbrëma, mirëseherë, zoti Haradinaj. Mirëmbrëma, mirëseherë. Faleminderit që je sonte me ne për të rrëfyer një nga ngjarjet më të rëndësishme të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës 24 marsin e vitit 1998. Zoti Haradinaj, fillimisht, sa vjeçar keni qenë atko? Unë kam qenë rrëth moshës 19 vjeçarit. Qëfar dinit për Ushtrinë Qirimtare të Kosovës ju në atko? Ishin filet e para, dhe me thonë që paka shumë kish njësë një farë forme, unë e kom pasë kontakte shumë të afrët nga edhe me Leonin. Ka qenë gjenerat pak ma madhe sone. Po, dhe më thonë, isha paka shumë ndjeni se diçka po levizte në atë drejtim. Dhe interesim ka qenë që realisht të interesohem se qa o të ndodhë. Pa marë parasysh që mosha ka qenë shumë e reja dhe besimin nështë ta o konë pak maj vogël në atë kohë se puna moshës, po realisht ishin disa file që u e përke një farë shajet që diçka do të ndodhë në atë kohë. Po bje që ju ishit përgatitur edhe para saj dite që qëfar do që mund ndodhë të përgjigjeshit? Realisht, Leoni ka shku disa herë ilegalisht në Shqipëri në atë kohë. Edhe, dhe me thonë, është konë regjistru në Shqipëri si studenti fakultetit edukimit, fak fizikë. Edhe njëkohësisht Leoni nuk kishte shku për të regjistruar në fakultet atje, po kishte shku për një punë tjetër faktikisht atje, për bartjen e armatimit kohë pas kohë përmes kufirit. Pra, për UÇK ju keni mësuar nga Leoni? Po, fillimisht kam mësuar nga Leoni për Ushtrinë Lirimtare të Kosovës, se ka qenë pak më i hapur me mua, kam qenë shok më shumë me Leonin. Edhe realisht e fillimisht e kom mësuar prej Leonit që jo si ushtrisë lirimtare, po diçka do të ndodhte, do të bëhet një organizim i armatosur. Po për UÇK-n, për UÇK-n kur keni mësuar? Unë për kush u ka përmend për të? Për UÇK-n kena mësuar bashkë me Dautin, më thonë kena mësuar prej Leonit. Më thonë edhe faktikisht prej Leonit, do të thonë ka qenë fillimi i parë që kena marrë vesh që Ushtria Lirimtare ekziston, në fakt. Dhe cili ka qenë viti? Viti dikon 96. Paraprakisht, 96, 95, 96 aty dikon. Ndërkohë, kanë qenë vitet e... Me 24 mars, 98, ndodhi e qëfar ndodhi, po para se të ndodhi të kjo. Keni qenë përgatitur çdo herë, ka pas incidente që ju ka bërë juve dhe shok tuaj që cileni me ndryshe, të ruani, të kujdeseni? Po, ne para datës 24 mars 98, ne kem pasë edhe vrasin e Leonit, me 6 maj 97, faktikisht, edhe rënjën e ti heroike, edhim edhe luftimet që në bo në atë ditë kur është vra Leonit, dhe më tonë kur është vra në kufi, edhe para prakisht ne kena marrë paka shumë masat që kena ditë që një ditë, do me thonë adresa u konë që ushtria dhe policia serbe e ka ditë që kush u vra dhe kush ka qenë që ka luftu me ta faktat ditë. Edhe adresa ka qenë, do me thonë, familja janë faktikisht se tonë e dim që Leoni është vra dhe është vra e herikisht në kufi, dhe me thonë ka bo luftimi shumë tash, pra bashkë me Ramushin atë ditë edhe me shumë shok tjerë që kanë qenë duke hi në kufi me Shqiprin, duke ardhë në Kosovë për të pru armatim fakt,
për t'i mobilizuar djemë tjerë në atë kohë. Dalim të 24 mars i vitit 1998, që një tash dhe si epopeja e dugagjinit, epopeja shqiptare për dugagjin, për do të flasim specifikisht për atë që ndodhi tash 24 vjetë më përparë. Ku ishit ju në momentin kur nisen krismat e para atë ditë? Çfarë dinit, si ju gjetet? Ne paraprakisht kem fillu me përgaditjen dhe hapjen e disa pozicione strategjike, faktikisht se ne kena ditë që një ditë do të ndodhë ajo. Edhe atë ditë unë kam qëllu të Ramushi në shtëpi, zbashku me Ramushin, edhe me familjen aty. Ndërsa të shtëpia ime ka shku Dauti atë ditë, edhe ka taku vllaun Himen, që sot është dëshmorë vrapë po atë ditë, e ka taku dhe Dauti ka dashtë më da dejnë fshatë, mi taku disa njerëz, edhe rrëth orës 9 mëngjes. Edhe aty e kalon, dhe më thonë, armën e gjatë, kalashin e kalon të vlau. Ishte enda heret mëngjesi, edhe ne hales kishim fillu, dhe më thonë, enda mu zgju mirë. Po, në atë mëngjes nuk ishte shenja që të ndodhë? Jo, ishte një ditë e zakonshme, një ditë pranverë, një ditë normale. Po, faktikisht në fortifikimet i këshim fillu fakt në të shpia Ramushit, këshim hapë disa vrejma ku mu ishim paraprakisht me mujt me gjujt ose me prit dikon, edhe ato kem qenë të i bo atë ditë, dhe me thonë, kem qenë të i hapë disa fortifikime, disa rova që nëse sulmohem të mbroheshim fakt se mas ndodhjes 5, 6 edhe 7 marsit për kazë, ne kena pritë që ajo do të ndodhë. Ishte e pashmangshme, të me thonë, ajo, oso do njësër, ajo do të ndodhëke. Po, kam qenë aty në shpi të Ramushi, zbashku me Ramushin. Dhe? Dhe Dauti është këthy pe i fshatit. Edhe tu këthy të shtëpia, ku ishim neve, aty vjen një makine forcave policore. Po jo makinë me alarma ose targa civile, po policë në brenda. Me thonaj, ka qenë skenari përgaditun. Vetura ka qenë civile me policë në brenda? Po, vetura ishte civile. Ishte një qëndë njëshmë duket, ose gotë njëshmë duket. Sak nuk e majmë manë 124 vite, po ashtu ka qenë, po me policë ishte brenda, ndërsa vetura ishte një golf i bardë ka qenë, golf njëshmë i bardë. Edhe ja frohën Dauti një distancë mjaftushme. Ata kanë ditë që 90% Dauti është jermatosur. Edhe e thirin në gjuhë serbe që të ndaloj fakt. Edhe Dauti ka vazhdu prapë me Leviz, ka qenë me Rasim Selmonaj. Edhe i ka thonë Rasimit Ljargov ti se dishka nuk është në regu. Edhe ka vazhdu edhe dikon 10 hapa manej edhe aty, dhe me thonë, vështë ka marrë një pozicion edhe me njëherë ka hapë zjarë Dauti në dajtyne. Edhe aty ka fillu gjithë shka, dhe me thonë, prej aty. Po nga momenti kur Dauti ka hapë zjarë, ju kure keni kuptu se po fillon, ka njësë me duhet? Ishë shumë afrë. Keni qenë distanca afrë? Po, distanca ishte dikon 50 metra për shpisë. Dhe me thonë, dikon afrë shpisë aty ka qenë. Edhe në atë moment kërë kemë ndëgjuar me, ne kemë ditë që dishka së është në regullë, dishka për ndodhë, se zakonisht nuk ka ndodhë gjatë ditës. Edhe atër i kena marë, ne i kishim përgatitur dhe disa çanta me armatim, me thonë të mjaftushëm, që rast nevojën, rast që sulmohem, të kishte se cili çantën e vetë me armatim, edhe armët e veta të palume i kishim gjitha, se nëse është sulmohem, shpejt e shpejt, ta dim ku i kemë gjana tona dhe me shku fill me mu përgjigjë fakt. Edhe i kena marrë se cili pajisjet e veta edhe me njëherë i në dalë në pozicione, i kena largu familjen për shpisë, familjen dhe gratë dhe fëmijët i kena largu për shpisë, edhe kemë qëndru vetëm ne, dhe me thonë që kemë qenë marshi, edhe aty të një kjerën bo dikun 15 minuta, 20 minuta, 20 janë shumë, ka nërë forcat sërbe tjera, shtes, se faktikisht ata ishin konë përgadit veç
për më ndodh ajo. Dhe me thonë, ata këshin babo planin që të sulmojnë që atë ditë, po atë ditë. Dhe thonë që asë shpet nuk ka mundësi prej Diçanit ose prej Pejës ose prej Gjakovet vinë forca ashtë mdoja, dhe me thonë, për një 15 minut, 20 minut. Nga momenti, nëse mund t'ju thrasë bujarë në anë, nga momenti kur ndodhi për të parën herë a i shkembim zjarë i Daudit me policinë, e kontaktin fizik me Daudin, erdi Daudit e ju, bët bashka përse ndodhi? Po, u këthy Daudi, dhe me thonë, ne hapem zjarën prej shpis, se e shishim makinën ku ishte, ndërsa Daudi ju tërhek gradualisht edhe erdhe u afru bashku me neve, edhe i murem municioni dhe armë që kishim, edhe janë njësëm me levizë dhe neve për shpis. Dhe me thonë, se ne këshim lo një pikë qëndrimi, se në Në fshat, i kem pasë edhe disa armë të shkepne në për fshat. Sepse këtu të desha dalë, fshati sa ka ditë për këtë organizim? Fshati ka ditë një pjesë, jo gjithë. Një pjesë e fshatit e ka ditë. Kanë qenë familja Mehmetaj edhe familja Nimonaj. Do me thonë, kanë qenë dy familje në dy pozicionit që kanë qenë paka shumë djeni që edhe kanë pasë armë shpifak. Jo pjesa tjetër e fshatit. Edhe ne këshim lonë një pikë që nëse rrasë sulmohem edhe shpeqëndrohemi, e këshim lonë pikën e caktume. Ne këshim diskutu këtë temë, se ne ishim përgadit faktikisht. Edhe e lam pikën e caktimit, edhe ne, unë e Ramushi, do të tjerë që ka ishim, fillum tërheqen, edhe të shkojmë të pika e ku këshim lonë mu të aku. Ndërsa vlau Hima, dhe Gazmendi edhe Agroni, dhe me thonë, nuk kanë mujtë me mëri deri në pikë, për arsye se kanë hi veç forcat policore në mes, dhe me thonë, kontakti ka qenë, kem pas kontakt me radio, faktikisht, po sistemi t'yne na i ka bloku edhe ndëgjimin, dhe me thonë, funksionimin e radio në atë kohë që kem pas. Po, Hima, vllai juaj, tash dëshmori kombit, Gazmendi, Gazmendi Mehmetaj, po ashtu dëshmori kombit, Agron Mehmetaj, po ashtu dëshmori kombit, nga histori që kam dëgju, kanë qenë duke shku për t'i shpëtu në zancit në shkolla, po? Po, faktik është vllau Hima, është bo me Gazmendin, se e kështu e kem pa, edhe kem pa programu një farforme, kure ka po që për neve është shumë vonë më lidhë nër veti, Hima është bashku me Gazmendin edhe me Agronin. I kanë të rejkë familjet për shpije edhe jenë bo bashkë. Se tretë kanë qenë të armatosun, Hima ka qenë me dy armë, dhe vetën edhe të Daudit, fakt që ja kalonë armën e gjatët dhe. Se Daudit s'ka rritë me e marë mrapa armë. Edhe jenë bashku edhe dikush prej njerëzve aty ka thonë që e kanë rrëthu shkollën e Glogjanit. I kanë rrëthu thminë, dhe me thonë, i kanë marë peng një farforme. Edhe Hima, Gazmendi dhe Agroni i kanë shku ka ona e siperme që i bje në fshatit, deri të shkolla atje, edhe ata kanë tentu fakt aty t'i atakojnë forcat serbe, ndërsa jenë vrapë helikopterit, jenë vrapë me sniper, dhe me thonë. Gazmendi dhe Agroni jenë rënë vanë, Hima o plagosë rënë, dhe me thonë, ka jetu edhe një periudhë, nështëta, po ka qenë shumë i ri, ka qenë endë 16 vjetë që ka pasë. Edhe ka jetu edhe një kohë gjatë, i ka marrë edhe dy armë të aty në të Gazmendit edhe të Agronit, edhe ka shku një pozicion ma poshtë atje të, ku i shtojmë në Lejthia, është një pjesë e fshatit atje, edhe aty ka vdekë, faktikisht, se për punë të ndimes parë, s'ka pasë mundësi, ka qenë shumë i ri, nuk e ka ditë, gjak djerdhja ka mytë, do me thonë, po ka vdekë mos një kohë. Kur e mërët veshë që ka ndodha jo me këta tre? Nuk e kena marrë veshë atë ditë. Jo. S'kena koptu asë gjohë atë ditë. Për arsye se ishte aqë luftë e malë që nuk dishim asë që po ndodha, do me thonë se luftimin kanë qenë shumë tashë, pra dhe kanë qenë shumë të repta. Ne kem qenë një pjesë e vogël, fakt, kundraj 5-600 forca serbe që këna kanë sulmu në ditë. Po kur e marrët vesh? Cilën ditë? E kena marrë vesh të nesërit jo. Të nesërit e kena marrë vesh për mes forca serbe, së është vrarë Rasim Haradinaj, fakt.
Ndërsa rasti për agronin edhe për gazmendin po, po për vllahun nuk ende s'kishim informacione se ku është, se vllahun s'kishin shumë më e kap. Domethënë ai ka ikë më poshtë edhe aty ka vdekur. Edhe mediat serbe e dhanë që është vrarë Rasim Haradinaj. Rasim Haradinaj ishte baba im. Edhe faktikisht atëherë na shkoi pak mendja se Hima nuk ishte lajmëruar, domethënë nuk ka pas kërkush kontakt me to. Edhe atëherë na shkoi mendja që duhet me kon Hima se s'ka pas kush tjetër, përveç se janë vrar gazmendi agroni, po përderisa ata janë kap, më ishim mos o kap edhe Hima faktikisht. Po jo, Hima ka vdek, na kena marrë vesh të nesrit, po trupin e Himës nuk e kena gjetë 3 ditë. Me thonë se nuk e dishim ka ka shku, ku, është, ku ka mujtë më shku, ku ka mujtë më pozicionu, se tereni është shumë i hapër aty. Edhe kena lypë 3 ditë, dikun me datën 28 e kena gjithë. Me mendimin e fshatit Glogjana dhe shaptej disa djemëve të ri që ishin atë kohë. E të agronit e të gazmendit? Të agronit të gazmendit i kanë kapë forcat serba, ditë truat e tyne, se ata e në vranë, kanë metë aty, do me thonë, edhe ata e kena marrë vesh të nesrit. Jo atë natë, të nesrit kanë dhonë informacion në forcat serbe, se e në vranë agronë me metaj edhe gazmend me metaj. Bujar, kur thatë ma herë që i keni largu fëmijët, gratë, njerëz që s'kanë mujtë me jep kontribut, ato ditë keni qenë përgatitur. Nga i moment kër i keni largu, ky largimi në betej me gjitha ato forca serbe, sa ka qeni letë, që shka shku? Largimi është normal që ka qeni zorshem, për arsye se familja delshin prej shpis në gjitha ta pluma që u hedhshin në drejtjen tanin, dhe me thone, dhe faktikisht ke marrit që ka qenë një mik i Shkëllëzenit, mos fetaj i Skivjarit është, a i ka qenë atë ditë, dhe me thonë, aty edhe në kanë ndihmu shumë për tërhekjen e familjes, faktikisht, se ka qenë, unë mendoj që ka qenë një të skenar, i policisë edhe i ushtrisë edhe i pushtetit serbë në atë kohë, që ta përdorët një të tinë sistem si në prekacë. Mm. Kjo ka qenë skenar i tyne. Skenar i tyne. Si rezistuat, Bujar? Si u bët bashkë pas i largut familjarët? Ku këtyt? Si u pozicionuat? Si arritet me rezistu? Ne prej shpis Ramushit që u largu, u bom bashkë të pika. Se kisha dhe babë në në, me gjithë kujtim zëneri një pashe i imi, a i është i armatosën edhe ai me gjithë prindin ta. Edhe ta dy ishin, dhe me thonë tash edhe Hima ishtë da edhe me babën, dhe me thonë s'kanë mujtë me arritë mu bashku ma, se vesh në hynë me sforcat serbe edhe s'kishin ma kontakt me ta. Po baba me kujtimin ka nërde i tepika ku këshim lonë na mu bashku. Edhe shkum na dikon rrëth mas një orë gjysë luftime tashpra, dhe me thonë, shkum deri të pika aty. Edhe kur jena shku aty, atëherë këna vendosë se që po bojmë. Dhe me thonë, aty ishin tash, ishim vetëm na, 8 vetë ishim. 8? Po. Edhe vendosë... E mbarë manë me emna sot, 8? Po. Kush kanë qenë? Dhe me thonë, ka qenë Ramushi, une, Dauti, baba jam Rasimi, kujtimi Nipashi, Shkëllëzeni, Enveri, Frasheri. Dërsa edhe prindi Ilmia, dhe me thonë prindi Ramushit. Edhe një motër ka qenë, motër Ramushit, motër Miremit, dhe me thonë, Miremi, dhe me thonë, kanë qenë, këta kem qenë atë ditë gjithë, dhe me thonë, të ju njësë prej moshës që kanë pasë prindë tonë, edhe këta kem qenë atë ditë që kena luftu në Glogjan. Dhe ju e botë planin qysh me u përgjigjë? Po, për punë që forcat serbe mos na izolojnë një shpi. Tash në e në fshatë e kem rrugën mes. Edhe u shpërqëndrum. Do me thonë, Dauti me babën edhe me kujtimin, një pashin, kalun një shpi anë i rrugë. Unë e Ramushi këna qenë një shpi, Shkëllëzeni me tjertë ka qenë një shpi, do me thonë. Kem qenë në 4 shpia, do me thonë, 2 anë i rrugë dhe 2 këna i rrugë. Do me thonë, u hapëm në përpika që mos në nëzojnë gjithve një vanë, edhe të hapim paka shumë vinë e zjarit,
që mos mundën mu bashku as ata as na, do me thonë, që ta kemë mesin paraprakisht edhe mu ishim se kontakte me radio nuk ishim, se u ndërprejnë një kohë, mu ishim me bisedu... Asni komunikim se keni pas me radio? Vete me zo, a je mirë, që kaqë, jo ma gjatë, se mu ishim mund dëgju kështu. Edhe, do me thonë, kaqë ka qenë, edhe aty atëherë kanë fillu dhe me thonë luftimet e ashpra që dihet që ka ndolla djetë në Gullëxhan. Me thonë ka qenë një betejë shumë ashpër. Sa keni pas municion bujarë? Municion kem pas, shumë i me thonë që kem pas municion me luftu të nditen. Po kena qenë kogjat përgaditur me municion. Po të ju njës prej luftës tashpër që kena pas, edhe ka qenë luftë, dhe me thonë, një muri në nërmjetë e kemë pas. Dikush ka qenë në katë dytë, sërbë kanë qenë në katë parë, dhe thonë, ka s'luft ka pas atë dytë. Dhe thonë, ka qenë shumë afërsi e ma, një muri në ka nda. Armatim, deri dikund kena qenë mirë, po jo edhe mirë, se dim që kemë hek me pru armatimin atë kohë, dhe me thonë, armatimi që është pru këtë në mësheft prej njerëzve të ilegales të asaj kohë, të ju njësë prej më i krasni që të rëgjep se dimit, shumë thashit këtë rëveserit të gjithë tjerve. Bujar, nga kjo momenti kur ka njësë kjo lufta e ashpër që ju po thoni, sa ka gjatë kur jeni bu bashkë mas e që jeni ndane për tre lokacione ndryshme? Lufta, do me thonë, lufta ka fillu aty kur jena pozicionu rrëthorës 11 ka qenë. Ora 11 ka qenë dhe lufta ka zgjatë deri në 8 mbrëmje. 8 mbrëmje? Po, do me thonë është luftu gjithë ditën. Dhe luftu panal. 8 veta? 8 veta këna luftu gjithë ditën panal. Do me thonë, prej sa i kemë pas dikun 5-600 forca kanë qenë serbe, se kanë qenë tarnë në Trijontë. Kanë qenë forcat prej Deçanit, forcat nga ona Gjakovës, edhe forcat nga ona Pejes. Dhe me thonë, tri regionet jenë konë, atë ditë jenë konë luftimin që kanë marë pjesë në Gullëxhan. Dhe me thonë, ka qenë një luft shumë ashpër. A ka pas momente kur nuk e keni ditë që ka pëndodhë me pjesën tjetër, kur jeni nda? Po, kena pas momente. Unë e kam qenë më Ramushin në krejtë kohë në shpi, në atë shpi që ishim vendosë, të luftu krejtë ditët. Ramushi është plagu sa të dita, po? Po, Ramushi është plagu, ka marë plagë bukur të rënda. Tash, shpinë ku ishim neve, ishtë shkëllëzeni me të tjiret. Ndërsa, shpia që ishtë shkëllëzeni, ka qenë ndame për gjysë. Me thonë, edhe, tash, në ato menu që është shkëllëzeni, ose jënë tanë, faktikisht. Edhe, ata në këshin pahit, do me thonë, tash në kënej, sërbë në mes dhe shkëdreni e shmeta nëj. Do me thonë, këna pas qastës, këna pas komunikim. Do me thonë, s'këna mujtë me komuniku, përveç që i kem një ofë në uniforma. Për ndryshë, s'këna mujtë me komuniku. Ka pas raste, Ramushi pikrisht të plagos për jasaj shpisa të, në asaj shpisa fërsi që ka qenë dikund 5 metra fërsi, edhe Ramushi të menu që jënë tanë të jabo mos gjuj, se unë jëmë, edhe aj gjunë polici faktikisht, edhe Ramushi mërë një plagë të madhe në dorë, edhe në komë, dhe me thonë, afer kukit, dhe thonë dy plagë shpuse, te shpuse. Në cilin ko ka ndodhë kja? Kja ka ndodhë dikund rrëthorës, nështë atë 2:30 një, nëse sa maj manë, pra fërstisht aty. Edhe denë të të mërami ashtu? Ashtu. Unë isha i ri, ishë hera parë, dhe më thonë që në bike me pas një luft frontale, faktikisht, edhe mosha janë ishte shumë mëre, edhe ishte papërvoja, faktikisht, edhe leje që ishte papërvoja, po që ishë ma keqa se njësë kishim mas ndim parë me veti, as njerën, dhe me thonë. Se nuk këshim shku me mënu dhe aty. Edhe, filloj Gjak Derdhja, dhe me thonë, e Ramushit, kogja shumë. Edhe, realisht, i mora disa improvizimin, faktikisht, edhe u mënojshë a mja lidhë
pak a shumë me përshkirë ose me diçka për punë mja shtërngu që mja nalë gjak derdin, faktik. Ramushi është normal që është ma përvoj, është ma i stërvitu në ato tema dhe realisht qëndroj kja ala. Ka qëndru dikun dhe i ka ora 4 ose 5, dikun mas dite. Edhe dikur janisi me lëshu trupi fakt, se gjak derdja ishte shumë e madhe faktik, ishte edhe ko pas kohë u lodhke dhe ajo tjetra ishte që ne vetëm një muaj nërmjet i kishim forcat serbe, do me thoni. Tash aty ishte jetë ose vdekje. Edhe i thash Ramushit ishte një kënd atje në qosh, edhe ishte një drejtore në katë parë. I thash ullu ti këtu, mjafton, se ko pas kohë dhe u shpërshëndroj ke faktikisht se gjak derdja marrë. Gjak derdja bënd vetën, po. I thash prit këtu, nëse ta në dikur shqenajna, meru me ta. Ndërsa unë atër prej orës 4 dikun, dhe në orën 8 kam luftu vetën. Në më thonë, kam kara në katin e parë dhe në katin e dytë. Se ta shu duke me dalë me këshyrë ku po më hinë forcat serbe, në më thonë. Edhe, më thonë, është luftu krejt kohën, edhe dikur janë nisi me në usosë edhe armatimi, shka ishë ma keqja, faktikisht. Dikon rrëth një orë e gjysë, kam luftu vetëm me revole. Vetëm me revole? Po, se e kishim një revole, ishte TT e pradhimit Shqipëris, municion kishim mjaftushëm për to. Me thonë, se usos, me Kalashnikov, me granata dore, me minahes që kishim, me gjitha, me thonë, përfundoj se ishte luftë, që su në halkë kreditën. Edhe orët e fundit mu afrun kogja shumë forcat sërbe, edhe shtrypa dhejtë Ramush, ishisha ofrët, edhe shtrypa, e disha që Ramush i ka dy bomba dore, një ose dy mdoket. Edhe i thash, a ka mundësi, i thash, me madhon qatë bombë, thash se po mbyjnë dishka. Tha, jo, tha, bënë e nëjë zgjidhje tjetër, tha se pëmvynë mu. Me thonë, kjo ka qenë paka shumë ma e zërshme, se, dhe me thonë, ishte... Që ka pos, keni pos bindje t'ilë që mi përdore dhe për vetë, po, në rastet caktuma? Po, ajo ishte. Edhe ato e keni menu atëherë? Po. Me thonë, Ramushi, ato, unë isha i ri, faktikisht edhe nuk e mendoj isha ato. Ndërsa Ramushi e ka mendu edhe ato që faktikisht nëse ndodha ajo që mos t'i bim në dorë gjallë. Edhe unë njëkohësisht lëviza edhe nëse luftova me revolje që ishë me revolje edhe dikun edhe një orë diçka ishë me ja kishë njësë më ratë të erë i fakt. Edhe ne i pritëshim disa ndima që realisht kishim bisedu, na vikin i ndim prej fshatit Djeblanic. Ishin disa djemë atje që ishin ndjeni që edhe ishin antarë të ushtrisë të ndrarë në atë kohë, në zbashku me Laj Ibrahimaj. Edhe pritëshin ndimin për tyne, po ishte problem se ishte shumë zarë me mu afru se slejke helikopteri, dhe me thonë, gjatë ditën gjujke, edhe nuk i kalon me ardhë deri të mu afru ofër, glëgjonet, a i në ardhë dhe i ofër, po nuk i kalon mu afru më shumë. Ju tha që keni luftu dhe i nërë atit, nga kjo momenti ku medet po armatim dhe vetëm me revolje, si shkun gjonat dhe i momentin kur u bot bashkë edhe me pjesën tjetër? Ishte dikun ora 6:30 ose 7. Edhe janë nisën gradualisht më nalë luftimet. Edhe tash unë kur hypa lartë edhe po këshyri i poshtë nuk s'po i shofë forcat serbe. Se ja kishë njështë edhe pak me ratë erë. Edhe ne ishim paka shumë me përvojen që kishim, me dishim që forcat serbe zakonisht gjatë natës u trampshin, në do me thonë, edhe ju tërqin edhe asaj. Po, tjetra ishë që
jutoqen edhe përforcimet që na veshën neve. Do të thonë ishin dy mundësi. Edhe gradualisht ja ka nisë më nalë luftimet faktikisht. Do të thonë janë shku aty tak tuk tu gjyt ka pak, po jo shumë. Edhe dikon rreth orës 7 gjys, 8 ju ndërhek forcat serbe. Ndërhek. Po tërheken përfundimisht të tërheken se kur kanë ardhur në fillim kanë thonë do me thonë se edhe na i kemë ndëgju ata, që kur na kanë ndëgju ata në heve, edhe na i kena përgju një farforma i kena ndëgju. Në fillim të ishin që kur të bohen 2 orë kemi sjellë gjithë në morgun e pejes. Ishtë fjalla për neve. Me thonë, ai udhëheqi që ishë aty. Edhe një kohë, po e thret ai prapë mrapa, në bëjë thotë, mas një orë, dishka, bëjë thotë, që ato ndohë që dishka s'është në regullë. A i pithot, tha, vëllaj, tha, jenë një 50 vetë më ndukët, edhe s'kena shansë me dëpërtu ma shumë. 50 vetë? Po. Edhe faktikisht ata kanë pritë ata, atë ditë kanë pritë që e marojnë për një orë ose një orë gjysë, se dishin që s'jem shumë faktikisht numër, edhe përfundojnë teme në vetë edhe shkojnë faktikisht, po nuk ju dul ashtu, në më thonë, ju dul krejtë ndryshe. Pas tërheqës në 7.38, u botë bashkë, grupi për 8 vetë është komplet krejtë? Po, u bom, mas shkum të folë, dhe me thonë prej shpi, a e një mirë, se hala nuk dishim kusho gjallë, ose kusho metë, ose qa është do, edhe shkum gradualisht të umledhë. Edhe umledhëm gjithë aty, po Ramush ishë në gjendje tronë, ishë në gjendje tronë shumë, se realisht kishë gjakderdja gjatë krejt ditës, dhe me thonë, edhe problemi është sa më shpejt më bashku edhe me gjithë një mënyrë që është me qurë Ramushin dikun më jadhon dimin e parë. Aja është edhe u bashku më gjithë me një fjalë. Shishim trupat forcave serbe që ishin me të ditë aty. Mjaftush me gjitha gjanat që i kishin lonë brapan, ka kanik. Edhe u bashku më prej aty, jena bo bashkë gjithë edhe atëherë unë e Dauti kena pritë parë. Faktikisht se nuk i dishim ala, a jënë tërhek forcat serbe, a mundë më taku ala ma anej me ta, kena priju në Dauti, ndërsa këta tjertë i kena alon bashkarisht që minimu edhe Ramushit punat që me mujt me leviz, ne ish hetëshim një 200 metra për paran, që edhe nëse atakojmë forcat serbe, ishim unë edhe Dauti që ishim pak ma përvoj në drejtim, edhe fatmirësisht që ishim në tërhek. Gjithë edhe kena shku prej aty një blanicë i nga vendosë. A ka pas tjertë plagosën përveç Ramushit? Jo, ja s'ka pas, atë ditë fatë mirësisht përveç Ramushit nuk ka qenë kërkush tjetër i plagosën. Shku një blanicë? Po, shku një blanicë edhe aty u vendosëm, nëjse e gjetëm, e kësim lemru nga para prakisht që nga duhet një mjek është urgent, arsyja është kjo. Nesër nuk e muaj me më në mandë kush ka qena i mjek, po është ardhja ka dhonë dimin e para Ramushit, kena po shuat natë një blanicë dhe nesërit jena njësë prapë për Lëgjan, unë e Dauti shkëllëzeni edhe disa djem që ishin me pik një blanicë, dhe me thonë ishin prej krejtë Kosovës, që i rreshin një blanicë fakt. Atër në kjo dike jam një kërkuj kush është, të kush se ishtë hala illegalitet ishte edhe. Ata dje më kanë arë shumë, dhe me thonë krejtë kohën, jena këthy prapë në Glëgjantë në Estrit, me këqyrë që ka ndodhë. A keni pas në informacion për asë më këthy, se qësh është situata në Glëgjantë? Jo, pra kështë s'kena marë informacion. Atë ditë ka qenë se shumicën e fshatarëve, në me thonë në Glëgjana ditë, shumica për ty njënë maltretu, jënë marë, jënë reje, jënë quë, jënë shëshru në stacione polisore, në me thonë jënë marë në pytje, kusht jënë, tek jënë, se a ditë atë ta kanë dëntu edhe në zonësat, edhe bashkë fshatarët aty që ishim, t'i përdorin si mjetë faktikisht, t'i qesin për paran, me thonë që të në afrohen neve, që neve mos shtym, mos me gjujtë në ta një farforme. Po, fatmirësisht nuk ju spat fat asa jo. E mirë s'ka qenë se as kush nuk u lëndu, as prej thmive, as prej fshatarëve atë ditë, as kërkush.
por nuk ishim shumë informacione, do më thonë informacioni ishte tërë, se sa nuk dishim, këtë fshati ishte ikë, se cili ishte shpërshëndru, ishin shpërndarë në për fshatra tjera, në për Ilakën, në për Mis, në për Dashamir, edhe nuk dishim kërkun ma ku jem, faktikisht. Deri sa jem këthyrë në Glozhanë. Kër jem këthyrë në Glozhanë, i kem taku disa djemë. Arben Qërihmi, Nasim Halilin, Ramën, Ramën Limonin, e disa djemë, fatmirësisht i kena taku aty. Edhe pak a shumë kena marë informacion, se ta është në interesoj ke edhe puna himes. Dhe nëse nuk e dishe mende ku është hima. Se ishte pa informacion, zdishim, kush nuk kish kërkush informacion tjetër, e me pakon që ishë gjallë ishë këthy. Ka forcat sërben nuk ishë në informacion përveç rasimit që o vra, ata kishin një farë informacionit që demek o vra, po trupin nëse kishin marë. Edhe në interesoj ke ma shumë puna himes me gjithë himen ku është. Dhe me thonë edhe 3 ditë, dhe me thonë me 25, 26 dhe me 27 në marrë vesh me këtë me gjithë himen ku është, deri sa në një mundë do fshatarë atje edhe gjithëm. Edhe këna varos atë natë, me gjithë bashkë me 3 armët aty, edhe këna varos atë natë, ka qenë mramje faktikisht, nuk ishtë tas njerëz ma me varos, përveç ata djemë që ishin me neve, unë e Daut i Shkëllëzeni, edhe e këna varos atë natë, edhe toni, përfundimisht me datën 28 në këthin Glozhan, jena vendosë, mos këna levizë. Farë formacioni, sa veta? Formacion... Qa të sejqit? 5 veta. 5 veta. Së këna pasë formacion ma shumë, dhe vëllon, kjo ishte aji grupi ma shumë që edhe jena vendosë aty, atëherë, mas vendosjes tonë, nuk kina më shefë ma. Në me thonë, nga dalë haptas, na jem qita, na jem qita që kina bo lufte, na jem qita që edhe ja kalëzumë vendin shkaut ku e ka. Në me thonë, që ka pak jem, po kur bo është bashk, ki mundësi me bo shumë. Dhe, masaj, pati organizim në shatë, bashku njëzit? Atëherë, preja saj dite, dhe me thonë, mërënda 2 ose 3 dite, krejtë komplet fshatri është armatos. Fatmirësisht kemë pas disë armë një blanicë, që ishin armë ma herët, edhe kishte rezervër armë, du me thonë, se nuk kishte tash përveç prekazit edhe Glozhanit, me thonë ishin 2 qendrat, po ne vendosëm që përfundimisht që aty me dalë edhe mos më mbyllë ma. Me thonë aty jë nërmatos, Glozhani mërënda 2 ditë jë nërmatos gjithë, këna fillu me qitë pozicionet, me qitë pikat, se tash përqim që do të nësërmonë në prapë forcat, ndërsa forcat sërbë ishin vendosën një në shatë një rëzniqë. Me thonë ishin... Distansë pesa, pak kilometrash? Ska 2-3 kilometra, sa i ka. Ishin enda aty të vendosën e forcat sërbë. Po ne, ata atje në këtu. Më thonë në skena levizë, prej asaj dita, aty ju në vendosë. Bujar, une edhe kërë kam bësët njëftimin e emisionit, këmë thonë që ju kom po, që keni thonë që keni 17 plagë në tropë. Po, jam njën... Plaga parë, ku është marë? Njën dërë, së po thonë në ashtë, po jam njën dërë plagosit matë majnë rafshin e Dukazinit, për në Kosovë nuk e di, së kom informacion ma shumë, po për në Dukazin nuk ka matë plagosin të une. Po, ka darë zotis, do me thonë që tjetoj. Plagën e parë e komarë në 7-ej. Do me thonë, me dikon me 11 ose 12, gusht ka qenë ofenziva parë. Unë po e vrej një shenë që e ki po, të nufëla. Po, ka marë snajper, do me thonë, kam marën këtu shifet shumë pak, ama dalja këtine, është ko gja madhe. Do me thonë, ka dalë. Do me thonë, është snajper i marën i edhe i dalë në nërë përtej. Po, ka darë zoti tjetaj. Ndërsa plak tjera i ko marë ko pas kohë, periuda, faktikisht se tash betejat, dhe më thonë që në kara me i bo në për gjitha fshatrat, dhe më thonë, por në kem qenë atat, ndërë atat që ne nuk i këna thonë ushtarëve të i dush më shku që tu. Në këna qenë ata të parë që i këna taku forësat sërbe, ndërsa i këna pasë edhe djemë tonë që shumica për t'ju njënë sot djënë dëshmorë edhe shumica e një invalid, shumica e një veteran që sot
e gëzojmë lirinë faktikisht. 17 plagë janë shumë bujarë? Janë shumë, edhe një farë forme une gjithë bojnë hajgare, po një farë forme une kom pas vorrin e hapur. Vorrin ka qenë e hapur. Në, me 6 qeshorë, me 6 qeshorë, 98-ën, dhe me thonë ishë 6 ditë para përfundimit luftës, para në nënshkrimit në Kumanovë. Edhe ishim në pozicion në rati i shtepër. Ishim une, ne kem qenë një farë disa djemë që një në konë gjithë një kina ndakë, do me thonë kretë luftën e kina bo bashkë. Astriti, Ardiani, Shpandmala, disa djemë tjerë që kanë qenë Bërim Mustafa, edhe disa tjerë. Edhe ishim atë ditë, ishim në Ravë, në rati i shtepër. Edhe ishin, do me thonë, një farëforë me shkelmat e fundit të ushtrisë edhe të policisë serbe që i qitke. Edhe rafshi duke gjinit ka qenë shumë ma i zërshëm për luftime, për arsyës e pozicioni janë ka qenë ma i keqë. Do me thonë, se ka qenë ma shumë rafshina, do me thonë, edhe pozicionet tona me serbët kanë qenë 100-150 metra. Do me thonë, dim tonë, sa ka qenë largësia. Edhe... Qa ndodhi? Po, atë ditë ishim në Ravë, Dauti në ndroj neve, jo, në ndrum Dautin, Dauti shkoj ma heret edhe shkum në atash ishte koha ndrimit që e bëjshim edhe u vendosëm në Ravë. Po, sërbë të shishim, do më thonë, fërstia është 150 metra, 200 metra, do më thonë, që i bëjshim luftimit për çdo ditë. Më thonë, ishte, për ne ishte normale. Edhe, dikun rrëth orës 2 më duket, ishim tash, ishim ull, isha une, ishë bërimi, bërim Mustafa, Shpandmale ishë përbal, ishte Ardiani, Astriti, Ramdimoni, Kaqen, Flori Mustafa, edhe ishim në rrëth gjithë. Edhe granatoj ishin kretë kohën, më thonë se, dishin që lufta po do me përfundu. Edhe ma dishin që armatim me këtu si ktheshin mbra për ata. Edhe krejt kohën vetë gjyshin. Dhe më thonë i këna nxej, dejnë 30 granata në minut kanë ra. Dhe më thonë dejnë 30 copa në minut kanë ra, bime, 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 su nalgi. Po pozicioni janë ku ishte, ishte jo që mu i ke me hi diçka aty. Po a ishte fati, dhe më thonë fati keq edhe na hynë një granata në rovë. Dhe edhe burimin, burim Mustafa në mytin vënd, me thonë, se i ra shumë afër atina, edhe keqe ishte aty ishte beton, edhe kur ka zonë, dhe me thonë, shpërthimi është ma i fort, kur zanë ma fort. Burimi diç në vënd, unë isha afër burimin, dhe me thonë, gjetin akon, ishim të bua i gare, normal, se së mërshim shumë me ato që ndodhëshin, edhe shpendin e plagosi rënd, u plagos Ardiani, u plagos Astriti, u plagos Flërimi. Dhe me thonë, ishim gjithë plagosin, po ndër ma të plagosnit, ma shumë kem qenë onën edhe shpendin, Shpandmala, që sot është dëshmorë. Po, bjarë për ato se sa ke qenë i plagosin dhe pse po tu që e ke pas vorin hapun, vetëm pas pak, sepse kam një jetë drejt për drejt, nga Haga, zotin Bekim Çolaku, i cili sot ka vizituar ishtë Presidenti Republike, zotin Hashim Thaçi në Hagë, atje është mbajtur seanca statutore sot, sepse sot është një datë historike, sepse është edhe përvjetori i bombardimeve të NATO-s, do doja edhe për këtë të flisni me ju, por me që e kam lidhje drejt për drejt, zotin Çollaku, do të flasë më të zotin Çollaku, mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje për ju dhe televizionistët tuaj. Faleminderit për mundësinë që të flasim bashkë. Janë dy tema që dua të flas sot me juve, zotin Çollaku. E para, keni vizituar sot ish Presidentin Thaçi në Hagë dhe keni thënë që ndjeti pikluar për lajmin që ka vdek ish sekretarja Amerikanë e shtetit Madeleine Albright. Çfarë tha për këtë? Po, sigurisht që është rastësi apo koincidencë që seansa e radhës statusore që është 19-a për nga rada
në kohëdhet e këtij procesi të padrejtë koincidoj mbahet sot pikërisht në 23 vjetorin e bombardimeve të NATO-s kundër saqe ushtarake dhe policore të Serbisë. Edhe njëkohësisht koincidoj edhe me një lajm tepër të dëmshëm për shqiptarët kudo që janë, sidomos për shqiptarët e Kosovës, sepse Kosova dhe shqiptarët humbën një mike të devotshme, një mike që bëri gjithçka që kishte mundësi për të siguruar lirinë për popullin e Kosovës dhe që Kosova të bëjë edhe shtet i pavarur. Pastaj dhe normalisht ky lajm e kishte pikëlluar te masë presidentin Thaçi, i cili ka pasur një lidhje tepër të veçantë emocionale me ish sekretarin e shtetit dhe mikën e madhe të Kosovës, zonjën e madhe dhe të hekurt Madeleine Albright. Natyrisht duke qenë i përfshirë nga ato emocione, nga lajmi i dhimbshëm, ai ishte, si thua, i lënduar, i prekur, po të njëjtën kohë dhe krenar që kishte pasur mundësi të takonte kaq të mençur dhe kaq të fuqishme e cila i doli në krah Kosovës dhe shqiptarëve në momentet e tyre më të vështira. Zotë Qollaku, ju jeni edhe në palën mbrojtëse të zotit Thaçi në procesin gjyqësor në Hagë. Sot ishte një seancë me kogja tensione, seancë statusore dhe ende nuk ka një vendim për lirim ose mbrojtjen e lirisë. Çfarë ndodhi sot saksisht në këtë seancë? Sepse pash avokatët po thonë se ka dëshmitar për të cilët asemrat ende studiojnë. Çfarë ndodhi sot saksisht në këtë seancë? Po, për të gjithë ata që e kanë përcjellur që nga fillimi këtë proces, që nga momenti i themelimit të kësaj gjykate dhe deri në ditën e sotme, mund të themi që ndihemi tërësisht pothuajse të zhgënjur me atë çfarë po përjetojmë, sepse vullneti i deputetëve të Republikës së Kosovës për të votuar këtë gjykatë, duke qenë të bindur që ushtria qytetërore ka bërë një luftë të drejtë dhe duke qenë të bindur që Kosova nuk ka asgjë çfarë të fshehë nga ato pretendime që janë bërë publike qysh në raportin e dikmartit, atëherë procesi deri tani është i drejtë sosëm, po dëshmon një gjë krejtësisht tjetër, një gjë të shëmtuar dhe mund të nxjerrim përfundime ndoshta pak sa të hershme, mirë po ky proces mund të jetë gjithçka tjetër përveç se një proces i drejtë spaku deri më tani. Mirë po ne shpresojmë si pal mbrojtëse dhe duhet besojmë që kjo gjykatë për që të ruaj integritetin e vetë, kredibilitetin e vetë dhe në mënyrë që të jap drejtësi, sepse në fund të ditës kjo gjykatë është themeluar për të sjellu drejtësi, atëherë duhet të siguroj një proces të drejtë, fair dhe të barabartë për të gjitha palet e përfshirë në këtë proces. Ndërsa në seancën e sotme kemi parë pak a shumë të diskutimin e njëta probleme që janë duke përcjellë të proces që nga momenti ingritjes akt akuzës, paraburgimi dhe mbajtja e padrejt në paraburgim të akuzuarve nga gjykata e Hagës. Dhe ato problematikat kryesore ndërlidhen me faktet që kinse disponon prokuroria, lidhen me akt akuzën e cila pothuajse është tërësisht e reduktuar dhe është e pamundur që të kuptohet nga palët mbrojtëse të akuzuarve, ndërlidhet me dëshmitë që një pjesë dërmuese e tyre burimin primar e kanë nga autoritetet e Serbisë dhe më konkretisht nga shërbimet inteligjente të Serbisë, të cilat sigurisht që për qëllimet e tyre kanë manipuluar me provat e shumta dhe për këtë në vazhdimësi ka pasur dëshmitë të cilat edhe televizioni juaj i ka bërë publike, ndërlidhen me faktin që nuk ka një qartësi se kur do të filloj një gjykim i mirëfillt, sepse mbajtja e padrejtë... Zotë Qollaku, pozicioni i gjykatit të procedurës para prake, sepse këtë e kam diskutuar edhe herë të tjera, u kërkua që ai përjashtohet nga ky proces me një emocion nga ana mbrojtjes së Thaçit. Nuk ka një vendim apo çfarë po ndodh me këtë, sepse shpesh është diskutuar pse gjyqtari i procedurës para prake nuk po vepron ndryshe po çdo herë të njëjtën formë. A ka një shpjegim nga ana juaj si pal mbrojtëse por edhe nga të tjerët për këtë?
Dëgjoj, nga aspekti procedural, unë nuk besoj që ka mundësi që ky gjykatës të parashtohet nga kjo procedurë dhe ky gjykatës ka obligimin që deri në fund ta përgatitë këtë lënë derisa të njëjtin t'ia dorëzojë për gjykim trupit gjykuës. Prandaj në këtë aspekt nuk mendoj që ka hapësirë legale që të kundërshtohet mënyra se si gjykatës është duke i marrur vendimet në këtë procedurë paraprake, sepse është i caktuar për këtë çështje dhe është kompetenci i tij. Mirë po, unë besoj që edhe gjykatësi i procedurës paraprake që është duke u hequr me këtë proces i ka kuptuar temetat nga ana e prokurorisë dhe kohëve të fundit ka filluar të jap shenja që nuk do të jetë tolerant ndaj zhagitjes dhe ndaj vonesave krejtësisht të paarsyeshme dhe të pajustifikueshme nga ana e prokurorisë sa i përket përfundimit të procedurave të tyre që ndërlidhen kryesisht me zbardhjen e komplet të akt akuzës dhe të gjitha të dokumentat të tjerë përcjellës për që janë të domosdoshëm në mënyrë që të jap kohë të mjaftueshme palëve mbrojtëse që të përgatisin hetimet, të përfundojnë hetimet e tyre dhe të përgatiten për fillimin e gjykimit. Dhe që laku, Ministri i Drejtësisë, Zonja Albulena Axhiu, ka paralajmëruar që këto ditë, brenda pak ditësh, do të bëjë një vizitë zyrtare në dhomat e specializuara në Hagë për të vizituar krerët e ushtrisë qendrore të Kosovës. E keni biseduar këtë me zotin Thaçi? Do të pranojnë, do ta presin zonjën ministre në vizitë? Do ta takojnë? Kemi sot gjatë takimit tim me presidentin Thaçi, mirë po mund të them nga perspektiva ime, është një veprim i duhur i Ministrës së Drejtësisë, sepse të ke fundit bëhet fjalë për një gjykatë të themeluar nga institucionet e Republikës së Kosovës, dhe kjo gjykatë duhet të jepë llogari tek institucionet e Republikës së Kosovës. Dhe Parlamenti i Republikës së Kosovës, Qeveria e Republikës së Kosovës duhet të jetë tepër vigjilente që ta përcjellë dhe ta monitorojë në mënyrë strikte punën e kësaj gjykate, sepse në pyetje nuk është vetëm fati i të akuzuarve në këtë rast, mirëpo në pyetje është komplet historia jonë më moderne dhe më krenare. Prandaj të gjitha institucionet shtetërore, duke përfshirë Ministrinë e Drejtësisë, duhet të jenë në krye të detyrës dhe të bëjnë gjithë çfarë është e mundur dhe brenda kompetencave dhe ligjeve të Republikës së Kosovës që të përkujdesen që kjo gjykatë të ofrojë një gjykim e fairë dhe të drejtë për të akuzuarit dhe që e vërteta të dalë në shesh. Arsyeja pse ju pyeta nëse do ta pranojnë është sepse para pak kohësh zëvendësministri Sallau disa prej të akuzuarve nuk kishin pranuar të takonin atje. Unë mendoj që çështja e takimit personal me të akuzurit është vendim përfundimtar i vetë akuzurëve dhe unë nuk mund të parajykoj se cili do të jetë vendimi i të akuzurëve. Mirë po, vizita Ministrës së Drejtësisë së Republikës së Kosovës në Hagë, në qendrën e paraburgimit, është një dëshmi e jashtëzakonshme dhe pozitive në nivel të ngritjes së maturisë dhe përkujdesjes institucionale ndaj këtij rasti. Cili është roli që mund ta luajë shteti? Këtë kam pyetjen e fundit për këtë lidhje të drejtë drejt. Shteti në këtë proces. E thash, më pikë së pari të akuzurit në këtë rast nuk kërkojnë asgjë tjetër nga kjo gjykatë përveç se të ofrojnë një gjykim të drejtë dhe fair. Dhe nuk janë duke kërkuar asnjë favor tjetër. Në momentin që kjo gjykatë do të sigurojë një gjykim të drejtë dhe fair, të gjithë të akuzuarit dhe ne që jemi si veshgues dhe pjesëmarrës në role të ndryshme, jemi të bindur që ata do të shpallen të pafajshëm dhe e vërteta do dalë ashtu siç e dimë ne të gjithë që UÇK-ja ka bërë një luftë të drejtë dhe pretendimet e raportit të Dick Martit do të mbesin asgjë tjetër përpos një propagandë pa dobishme dhe që ka dëmtuar rënd imazhin e Republikës së Kosovës. Zotë Qëllaku, falinderit shumë për kohën dhe për lidhjen e drejtë për drejtë. Lutëm, ishte knasi dhe gjithë mirë. Falinderit shumë, ishim në lidhje të drejtë për drejtë nga Haga, atje ku sot është mbajtur seanca statutore kundër ish krerëve të ushtrisë qendrore të Kosovës me zotin Bekim Qëllaku, që ka qenë edhe këshilltari ish presidentit Thaçi. Zotë Radina, ishim duke folur për rrëfimin tuaj, por vetëm pak nga rrëfimi, me që hymë të pjesa e krerëve të UÇK-s që janë në Hagë. Personalisht i keni takuar dhe i njihni, besoj dhe doja një koment tuaj për ta. Personalisht i kam njoft të gjithë. Të i njësë prej kohës ilegale, së fakt. Prej presidentit thotë që dy kërpërnëmtarve, Krasniqi, Veseli, prej shokut tim Recep Selimi,
edhe prej për nasimin, rukucatin, edhe gjithirt, faktikisht. Edhe, po që shë tha dhe që lakon, edhe unë besoj një luft e pastër, një luft që ka bo një luft e drejt ushtria, është njërimtarë edhe një luft e pastër, edhe ajo do të konfirmohet përfundimisht se UÇK-ja ka bo luft e pastër, sepse UÇK-ja nuk ka shku me sulmu kërkon. UÇK-ja ka mbrojt pragun e shtëpisë të vetë, nuk kem pas ku shkojmë atutje. Më thonë, i kena pranu gjitha që i ka bo regjimi serb në atë kohë, po ishte, aty ishte përfundimi. Ndërsa, ushtria shërimtare e Kosovës, po e thamë prapë, kanë hynë filtera kogja shumë edhe kanë dalë 0-0. Besoj që edhe kjo ka me dalë 0-0 dhe ju roj shëndet edhe fat atyne që edhe së shpejti shpresoj që ata të dalin faqebarën për e ty. Këthejmë ju ja plasim për rëfimin tuaj, sepse ishte momenti që për shumë shikus tash, shumë edhe për tyre po shkruen, ju thët ka qenë vori hapur për ju, është shpjegut momentin kur disa për bashkëlidhëtarëve tuaj në ato pozicione edhe kanë mbetur të deku në bend, disa janë plagosur. Ishit shumë rëndi plagosur? E kisha marë plagë shumë të rënda, për arsye se Mina Hidhësi hapë shumë thërmija, kur shpërthen, dhe me thënë është asë që sa nuk lënë pjesë pa të prejkë. Edhe fatë mirësisht e kom pasë antiplumin veshë. Këtë pjesën më ka pështu, dhe me thënë anën e trupin, ndërsa komen, komplet, edhe kam pas edhe një granat marrën këto një pjesë të granatës, dhe me thonë që ishte afer, dikon 2 ose 3 cm afer arterjes kryesore. Edhe gjakderë dhe ishte shumë më madhe. Me thonë, edhe tash prej asaj që kishë ndodhë aty, ishte një të merë, faktikisht, edhe nuk po dike ma kush ku është asë që ka ndodhë, ka në ardhë me në ndimu, edhe tash ishin makinën e kishim pak ma largë prej pozicionit ku ishim neve, se për arsye se i kishim minu edhe pjesën që rastësisht që stërhekem, mos na hynë forca serbe, pjesën a rrugës. Dërsa ka lemru, dikush i ka lemru në Delije se kjeri na vinë urgent, se kem shumë plagosën rëndë. Edhe është ardhë, jënardhë ka qenë Besim Selmanaj, e maj mandë, si sot edhe nuk e di dikush tjetër kush ka qenë, edhe më kanë kapë. Edhe tash ishte procedurë me më qu dejtë e makina, faktikisht. Po, aqë shumë kishte gjakderdhje sa e pash vetën që janë isi me më hubë vedia. Edhe disha që si të më hubë vedia, dhe me thonë, ma ishte problem, më këthy, se ishte gjakderdhja shumë e madhe. Edhe i kum folë me besimin, i kum në shumë, në tokë, edhe lidhë mi plakë, që për ndryshë heca. Edhe po fatmirësisht atë herë ishim në disa fasha ose ndihmat para na përgjepa, se tash na kishte rënë një periudhë që e bëshim luftë edhe normal që u dukem i pas me veti, ose për veti ose për me dhonë ndihmë ushtarëve. Edhe mi kanë shky teshat me thikë edhe kanë fillu mi lidhë plagët edhe më kanë hypë makinë, deri në ishte në Maznik, ka qenë në spitali ushtarak në të kohë, ishte ratish Maznik, ishte kogja ka të më shku dhe aty, edhe besimim ka majtë krejtë kohën, Besim Selmanaj, edhe ma majtë ke dorën që puna gjak dhe erdhjes, po ishin problem se ishin edhe 7 të copa në këtë pjesën këtena, se që qenë gjak gjitha dhe me dhe. Edhe më kanë qu deri në spital ushtarak, që me këtë rast për i përshëndes edhe doktorin Ali Berisha edhe Hidajete Krasniqin, që unë jam mirë njësë kajtë jetën aty në dy njerëzve, që më kanë najtë shumë, jo veç atë plakë, po marë, po gjithë plakë që i ku marë, i ku pasë në krah krejtë kohën. Edhe, dikun ka ora 2 majt i natës, janë i si mu më kërësu gjenja, se ishte gjak djerdje, ndërsa nuk isha mundësi me riparu gjakin, se nuk kishim aparatur ose s'kishim gjak një farforme. Edhe kështë njës me u plangët. Edhe po vjenë Ramushi pak ma herët, tha, na këna pas, se qashtu. Ma shkull, tha, e ka të më najtë me neve, a e ka të më shku a nej. Dhe me këtë, i thashtë jo ma shkull, thashtë të këmë thonë fillim që ju mi hinë luft, edhe këmë i dalë dhe në fund. Pak, kështu po,
Faktikisht atë natë është varros burimi, dikon ka ora 12, 12 e gjys ka vdek edhe shpendi, sa dhe shpendi që u plagosron, edhe vore i tret ka qenë një hapur për mu, faktikisht se rra pozicioni aty ku ishim neve edhe... Ka qenë një hapur? Po, vore ka qenë një hapur. Vore ka qenë një hapur, fatmirësisht, s'ka darë zoti që që janë. Edhe kam humbë një ko kontrolën, mos të hynë hak tash ngrus ti me Albinës, Albina Aradinaj. Sot, ka qenë një pjesa që mu ka gjithë ma shumë të në të kohë. Ka qenë edhe ajo ushtare? Po, ka qenë krejt kohën me mu. Ndikon prej nëndorit ose dhjetorit 98-ës. Dhe me thonë, ka qenë krejt kohën me mu. Edhe, i falim në rona shumë. Dhe me thonë, ajo ishte edhe shumë, dhe me thonë, aty në dy njerëzve, Ali Berishës edhe i Dajetit, që më ka nëjtë shumë gati, sidomos i Dajetit shumë. Edhe po ta fatin, dhe me thonë, 3 ditë kam qenë pa kontrol, pa vedije, në kumë ditë kur gjo, dhe me thonë, edhe tonë kanë prej qovë në vështë kumë e vdekë, po apet sot jenë gjavje, thej, ka darë zoti. Këdash zoti që jeton, mirë që jeton, lavdi për ata që nuk janë dhe që kanë vënë duke luftu. Do doja disa foto cilat i ka marrë, nuk dini se dhe shihen shumë mirë, këtu në base në ekranit tjetër dhe shihen ma mirë. Shpejt e shpejt, sepse po, i shof. Disa për tyre, kush janë dhe kur bujarë? Kjo është mduket në Ratish, po në Ratish është. Shkëllëzeni është aja nëj, shkëllëzeni Radinaj, unë jam këtu. Valbona Tafilaj, edhe ajo është një i portokollave ku në atërë Amerikan. Amerikan? Po, është, kanë qenë një farforme, i kanë thonë vëzhgus këta që ishin vishin atërën me ato kjerat portokall që kanë qenë, po këta kanë qenë, me thonë, në ndërlidhësat që kena mujtë me pas kontakte, a këta e në, kjo është Amerikan, me thonë, emni nuk e më kujtohet tash, vesh mu i më rajtë, po, është një ndër njerëzit që ka pas krejt kohën e orën, ka vëzhgu edhe ka ndajt afër neve, më thonë kjo është. Edhe kur ka pas luftime, beteja? Po. Ka qenë një armatosën apo jo? Jo. Se din? Nuk e din. Një foto tjetër? Këtu jam unë e janej. Alosha Gushi Mala. Edhe kjo është Toni. I ra vecit. Du të dëshmorë këta? Po, jo, Mala Gjall është. Mala është gjallë, kjo është dëshmorë. Kjo është Toni i ra vecit, që vra bashkë me Micin, që në ra dëshmorë. Ka qenë një ndër njerëzit e parë, që kanë ardhë bashkë me Tonin, edhe Mici, që kanë ardhë, që këta e në konë pjesë luftës edhe të Kroacisë. Po, kalujme një tjetër? Këta janë njerëz që kanë bërë luftën në Trashën dhe Uajinit, faktikisht. Kjo është zavendës im ka qenë, Agim Selmonaj. Qarë pozitë e keni pasi në luftë? Unë kam qenë komandant brigade i policisë ushtarake. Agimin e kom pasi zavendës. Kjo është një ndër djemë që s'mu ka da kur. Me thonë, ditë e natë ka qenë afër meje. Edhe në shumë raste, faktikisht, nështë edhe ma ka pështu jetën, për ja kom pështu edhe jetën, po sot është eroj Kosovës. Fatmir Nimonaj, po ashtu. Njëri ndër djemët të fort të zonës operative të Duagjinit, policë ushtarak po ashtu, edhe ramja ti mbetejen me Shkëllëzenin atë ditë ka në Rabashk. Rabashk, kalujme një tjetër? Regjia me epni ndër një foto tjetër? Ky jam unë po ashtu. Ty me të zezën. E këtu është, kjo është interesant, që folëm dhe i maherët. Kjo është dikun, kjo foto është dikun, më i me thonë, 3-4 orë para plegosjes time që e thash aty. Kjo? Kjo pikë është rovi është kjo këtu. Në këtë rov ka? Këtë rov është pak ma këtej, ka qenë një pjesë ku ka qenë emblume me ura, që i thojnë ura Ratishit. Dhe me thonë, pikë është aty jem, Burimi Mustafa, Ramni Moni, Dauti aja aty mrapan, Naj Mustafaj, edhe unë aja tjenë në qashë.
Më thonë, kjo është në ratisha të, pak para se më ndodhë plagosja janë, dhe më thonë, borimi sot që është dëshmorë. Në kjo foto për ju përkojtoj ka po, momentet më të fështira? Po, ashtu. Po, e, kjo është fix në rovë ku kem qenë. Pikë kështë tu në ka një granata. Kjo me antiplum, jeni jo ku? Po, unë e jëmë. Kjo këtu është Ardiani, Ardian Mala. Aja ti është, s'po shihet mirë, po është bëri Mustafa. Aji që ka vdeka ditë në rovë. Më thonë, aja është bërimi. Unë jëmë kjo këtu. Me... Këtu jeni në ura, po shihet që po, është ura? Po, ura, në rur të ratishit. Fix po. Në rur të ratishit, ku sot edhe kanë përmëndorën këta djemë që kanë. E nërë këtë ur ka hy? Ka hy, peja Sajonës atje, po shifet dritë pa ka te. Po. Dhe me thonë preja Sajonës ka arse, forcat sërbë të ishin në atë pozicionin anë e edhe në granatë ishin preja Sajonës edhe prej Sajonës, dhe me thonë prej dyonëve. Faktikisht se të thash ma jetë, ishte vetëm shprazi armatimit, se që vyke ma kur gjohë, dishin që lufta përfundoj, dhe me thonë ata përfundun me gjithë shka dhe kjo ishte. Shkojmë edhe me një foto që nga tregon një ndonjë rëfim tjetër. Këtu po ashtu jem, këtu jem Maznik, më duhet, po në Maznik. Ky këtu është Agim Selmanaj, Frasheri, Shkelzeni, Yllil Sokoli është i Krumes Hasit, Dauti edhe une. Më thonë kjo është se di cilën periudhë dhëtë me konë në ashta Na është ta du të më konë para natë të nëntës, dikon dimni natë të tretës. Ok, edhe një foto sepse jemi në fund të emisionit. Cila do që tjetë në do? Këtu jemi ku një plagosu një herë në parë. Këtu kështë një plagosu? Po, kom pas plagën të marë në nalë. Ok. Këtu po ashtu jetën pëzhari. Faton me metaj aja tje. Edhe unë në mes në pëzhari më dalën, fotografi më kujtohet edhe kjo. Më thonë në pëzhari ishte, atë ishin, dhe më thonë, mobilizimet që u bëshin me fshatra, më shtojë kanë qenë fillimet e parat, dhe më thonë, të pozicioneve frontale që i bëshim në atë kohë. Më thonë fortifikimet, grumbullimin e njerëzve, më thonë armatosin e njerëzve, atër në pëzhari ka qenë kjo fotografi. Edhe aty është bërë një PBT-a më të më të qëkës. Ka edhe shumë foto të tjera, po me që jemi ka fundi emisionit, po që të mësta përmbyllin rëfimin tuaj absolutisht shumë emocional me 17 plagë në trup, disa herë në për shumë zhvillime peripecike kaluar. Bujara Dinaj, si jetën sot? Bujara Dinaj jetoj mirë, faktikisht. Ka fëmi? Po, kam fëmi, kam një djalë, e cili e gëzon emrin e vllaut, Himes, Himar Dinaj. Është moshën 22 vjeqarë. Fatmirësisht e ka njëk rrugën e gjithë neve. Shkollohet mirë, vazhdon jetën standarde mirë. Kam dy vajza Redonën edhe Irsen. Po ashtu dy jatë shkollohen. Redona është 20 vjeqarë, Irsa 12 vjeqarë. Edhe grunë po ashtu Albina Radinaj. Të cilët i përshëndes shumë. Edhe me thonë, jeta jem është mos e plotësume me gjitha, pavarësisht asaj që akon përjetu, faktikisht. Normal që një mungesa shumë këty në djemëve që i përmanda ma herë, dhe me thonë, edhe shumë, mos të hinë hak shumë njerëzve se duhet ko gjatë. Po, ajo që apo më bënë shumë për shtypje se gjitha të plakë që keni pas, gjitha të vujtje, së di një sportist ko gjaj madhë? Fatmirësisht nuk jem dorëzu. S'jem dorëzu as atëherë, po luam futboll rregullisht. Po, nuk dorëzon as sot, domethënë ndoshta i vullneti, jam dashamir i futbollit, dashamirës i futbollit dhe edhe heqi faktikisht një klub që është më një emën shumë të madh është Gjakova, që me shumë dashamirësi edhe me shumë kënaqësi edhe me shumë afërsi të zemrës, domethënë e mbaj edhe me krenari edhe i përshëndet gjithë ata djem që punojnë atë klub edhe ata trajner të njësë për gëzim dokës e shumë tjerë. Edhe faktikisht edhe vetë marë pjesë edhe në ligën e veteranëve, domethënë nuk jem ndërzu
pavarësisht plagëve që i kam, nuk jam dorëzuar dhe qëndroj mirë. Qëndroj mirë edhe më sport. Qëndrosh mirë, pashëndet, Bojar, faleminderit shumë për këtë rrëfim ekskluziv dhe shumë emocionues edhe sonte për të kënd. Faleminderit juve. Mish ndërur, faleminderit edhe juve që na ndoqët. Ndoqëm bashkë rrëfimin e Bojar Hardinajt, kushtarit me 17 plagë në trup që sot vazhdon të merret me sport. Faleminderit shumë, takohemi javën tjetër. Miropafshim.